Dy vjet nga tragjedia e Llaskarcës, ku humbën jetën 16 persona dhe u lënduan 38 të tjerë, që të gjithë udhëtarët e linjës Shkup-Gostivar në autobusin e Durmo-Tursk. Kjo ngjarje, ku shumica dërmuese të aksidentuarve ishin nga Gostivari, është kujtuar sot nga Këshilli Organizativ i Familjarëve dhe kryetari i Gostivarit, Arben Taravari. Sot gjithashtu planifikohet që nga ora 16:30 te pika pagesore në Gostivar të fillojë marshi memorial, që do të përfundoj në ora 17:40 në sheshin e qytetit me një ceremoni modeste. Me këtë marsh duam të sensibilizojmë gjithë pjesëtarët në komunikacion, edhe të dërgojmë mesazh institucioneve kompetente që të marrin masa që tragjedi të këtilla mos ndodhin edhe një herë në të ardhmen. Duhet të falenderoj kryetarin Arben Taravari, si dhe komunën e Gostivarit dhe ekipin e komunës Gostivarit për logjistikën, për mjetet financiare, për krahjen morale që na e dhan, gjithashtu edhe sektorin e punëve të mbrojtshme në Tetov, edhe ato, më thonë, me shumë sinqeritet, në edhe bashkëpunim në ndihmu dhe në dhan lejon që ta realizojmë këtë marsh. Fatkeqësisht është dy vjetori i shënimit të ditës kër ndodhi tragedia e Llaskarcës, 13 shkur 2019, fatkeqësisht u humbën 16 jetë njerëzish, dhe së bashku me Këshillin Organizativ për shënimin e kësaj tragedie, erdhëm këtu vetëm për të përkujtuar atë ditë dhe të dëshirojmë që asnjëherë mos përsëritet kjo tragedi. Për tragedinë e vitit 2019 janë akuzuar 6 persona, përfshirë këtu drejtuesit e kompanisë Durmo-Tursk, të punësuar në kontrollin teknik dhe vozitës i autobusit. Dy vite më parë, autobusi i linjës Shkup-Gostivar rrëshqiti nga rruga në afërsi të fshatit Llaskarcë dhe u rrokullisën nga autostrada duke rënë në rrugën e vjetër lokale. Në këtë tragjedi, humbën jetën 16 persona, ndërsa u lënduan 38 udhëtarë të tjerë.